Ky segment u mundsua pjesërisht nga Ecoland. Teleshikues të nderuar, tungjatjeta dhe mirë se erdhët në episodin e 860 të Pasqyrës Shqiptare. Sot kemi përgatitur dy materiale relativisht të gjata që sjellin në ekran dy personazhe krejt veçantë, por le t'i marrim me radhë. Materiali i parë, të cilin do ta transmetojmë menjëherë pas bllokut të parë të reklamave, është reportazhi kushtuar Erion Sulemanit, gjimnast 15 vjeçar i lindur në Kanada nga dy prindër me origjinë shqiptare. Erioni tërhoqi vëmendjen tonë për gjestin e tij prej bamirësit të vërtet. Hollësira do t'i mësoni nga telereportazhi, por unë këtu përfitoj nga rasti t'i përgëzoj të dy prindrit e Erionit, Valbonën dhe Ismetin, që kanë rritur dhe edukuar, përveç Erionit domethënë, edhe vajzën, pra dy fëmijë të mrekullueshëm, dy shqiptar të mirë, por edhe dy qytetar kanadez shëmbullor. Më 15 mars, ditën e premte, duke filluar prej orës 7 të mbrëmjes, vinë në Toronto dy emra shumë të dashur për publikun shqiptar. Këngëtari Meda si dhe humoristi Rasim Thaçi, i njohur si Cima. Çmimi për të rritur është $90, ndërsa për fëmijët nga 5 deri në 12 vjeç vetëm 40. Përveç shfaqjes artistike, në çmim është përfshirë edhe darka, ku do të ketë edhe gatimet të traditës. Telefononi për informacione dhe bileta në njërin prej dy numrave që kemi shfaqur në ekran. Gjithashtu njoftojmë se biletat mundi të rihni te FBI Pizza, që ndodhet në 2336 Lakeshore Boulevard këtu në Toronto. Pra Meda dhe Cima në një mbrëmje familjare më 15 mars në Capitol Banquet Hall. Deja Art sjell për ju koncertin e bamirësisë Tinguj për vendin tim. Në prezantimin e aktorëve të mirënjohur për mbar publikun shqiptar e mëgjer, Ana Golja dhe Gjemi Agaj. Skenari nga Inis Jorgo dhe sponsor mediatik Pasqyra Shqiptare. Me pjesëmarrjen e artistëve të shquar shqiptar në Kanada, mjeshtri i violinës, kompozitori Jani Papadimitri dhe Trio Famus, me Sofia Papadimitri dhe Livia Papadimitri Simas, si dhe artistët virtuoz Entela Galanxhi, Qazim Kallushi, Rudin Lengo, Marieta Cako, Shkëlqim Tafai dhe Granit Kamberi. Këngëtarët e njohura Tringa Rexhepi dhe Joey Bejko do sjellin disa nga këngët më të bukura të muzikës së lehtë dhe popullore qytetare. Nderi i kombit Liliana Cingu, grupi i valleve Shqiponjat e vogla me koreografi të mjeshtrit Ramazan Këllezi, si dhe kori të rime të Marlies Got Talent në drejtimin e dirigjentës apasionuar Ina Xoxa. Mbrëmjen do ta bëj akoma më të këndshme edhe humori i aktorit të talentuar nga Montreali, Gent Bejko. Të gjitha të ardhurat nga shitja e biletave do të shkojnë për të ndihmuar familjet në nevojë në Shqipëri, Kosovë, Maqedoninë e Veriut dhe në të gjitha trevat ku jetojnë bashkëdhetarët tanë, nëpërmjet emisionit Shqiptarët për Shqiptarët. Koncerti do të mbahet ditën e diel 28 prill ora 18 në Forest Hill Collegiate. Për bileta kontaktoni në numrat e telefonit të shfaqur në ekran. Kompania AM Transport kërkon shofer me përvojë me patent AZ dhe DZ me lëvizje brenda Greater Toronto Area si dhe distanca të shkurtra në Amerikë. Jeni të lutur të kontaktoni AM Transport te 905 624 57 28. Alba Hearing Solutions është një klinikë ku bëhet vizita dhe testi i dëgjimit, e drejtuar nga bashkëdhetarja Silvana Kasi, specialiste e aparateve të dëgjimit me përvojë 15 vjeçare në këtë fushë. Nëse mendoni se keni rënje të dëgjimit dhe se kjo mund të jetë pasojë e dyllit në vesh, moshës, problemeve patologjike, ekspozimit të gjatë në mjedise me zhurmë, jeni të mirëpritur të kontaktoni Alba Hearing Solutions. Vizita është mbuluar nga karta e shëndetit OHIP. AG Windows & Doors ju fton të përfitoni nga prodhimet cilësore me çmime të arsyeshme. Këtu çdo gjë prodhohet me përgjegjësi teknike dhe vëmendje ndaj blerësve. AG Windows & Doors, një biznes i suksesshëm familjar për 22 vjetësh në shërbim të familjeve shqiptare. Ky që po shikoni në ekran të nderuar teleshikues është Erion Sulemani. Siç duket edhe nga këto pamje, ai është një gjimnast i talentuar që stërvitet nga trajner me përvojë ndërkombëtare të klubit Gymnastics Mississauga. Ajo që na tërhoqi këtu në fakt nuk është thjesht talenti i tij sportiv, por dëshira e Erionit për të bërë një bamirësi. Kjo është hera e fundit që Erionin e shikoni me këto kaqurrela të gjata dhe të dendura. Po, e fundit sepse ai ka vendosur t'i dhurojë ato për një kauz me ndjeshmëri të lartë shoqërore.
Erioni po i dhuron flokët një organizate bamirëse që përgatit parruke për fëmijët me kancer që i humbasin flokët gjatë kimoterapisë. Për të mësuar më shumë për Erionin, familjen e tij dhe klubin që e përgatit, ndiqni reportazhin me vazhdim. Valbona dhe Ismet, mirë se ju gjeta. Mirë se na erdhe. Mund më tregoni pak sa vjet keni që jetoni në Kanada? Unë aty jam lindur në Toronto. Wow, lindur në Toronto. Dhe flisni shqip shumë mirë. Provojmë sa që mundemi. Bëhet qefi, po ju Ismet? Unë jam 20 vjet në Toronto, po kam marrë te Kanada. E si u njohët ju me njëri tjetrin, mund t'ju pyes si bashkëshort? Më 94 mendoj unë vajta prapë në Maqedoni ti vizitoj gjyshrit. Era unë njojtë më tere. Shumë lidhje interesante, po fëmijët si u përfshin në këtë sport? Ishte Valbona, ishte ushtronte më gjimnastik, për mi ishte dhe national level, edhe Në Kanada? Po. unë isha dhe Maqedoni ushtronja, edhe babaj tim era ishte i gjimnast, edhe shu e fëmijët i vurëm të... Do të thënë ju të dy vetë keni qenë gjimnast. Po. Më bë shumë përshtypje. Wow, shumë lidhje e bukur kjo. Në cilat disiplina të gjimnastikës jeni marrë juve? Unë shkonja artistic gymnastics. Pe 80-të nisa, gjerë 90-të, gjerë mbarova shkollën e mesme. E cili ka qenë suksesi juaj më i madh? Çfarë keni arritur, domethënë në sportin e gjimnastikës? Sportin medalet që kam marrë, kam disa akoma. Në nivel kombëtar, Kanada apo edhe ndërkombëtar? Jo, Kanada aty isha, po, jo internacional. Po ju Ismet? Unë isha sal dhe Maqedoni, po ishte dhe manastir, jam për manastirion, për Maqedonia. Sal atje Nivel lokal. lokal, po. Domethënë ju e nga manastiri me origjinë, po juve Valbona, prindet nga i keni me origjinë? Prindërit tim jam njëta shu pe manastirit, Maqedoni. Çfarë mund të thoni për fëmijët, sepse e shikoj që të dy edhe vajza dhe djali janë shumë të suksesshëm. Kanë nisur pe të vegjël, të them të vërtetën, ato kanë nisur si Erioni nisi me karate, Diona nisi me bale, era ata kërkojnë një non-stop, vallë mundemi të shkojmë gjimnastik, juve shkojnë një gjimnastik, neve duam të provojmë, neve nuk i vurëm me qëllim. Nuk i keni shtyrë, Jo, ato vetë kërkuan, tham neve kemi bërë, okej, tham. Eri lëshum, sta erdhen këtu që nisën, me njerë trajnerët na erdhen neve, tha mund të flasim me juve, me njeri o që ndë kjo competitive level. Ismet, juve të dy keni qenë sportiste dhe e njini rrezikun. Te fëmijët tuaj, bëheni merak për shumë se mos pësojnë në një aksident diçka të tillë? Rreziqet, po, mundet të ketë, po më shumë rreziqet bëhen jashtë, fëmijët që nuk dinë ç'të bëjnë, pesa dhe gjim kur i mësojnë, trajneri i mëson që të bëjnë e që mos bëjnë, atëre janë më pak rreziqet. Janë gjithkohën në vëzhgim, janë gjithkohën në kontroll. Po. Çfarë fitojnë fëmijët përveç suksesit si sportist, domethënë që ka përfitimet e veta, po kështu si njerëz, sa i ndihmon ky lloj sporti në jetën e përditshme? Unë mendoj ka rregullur jetën me sport, se kjo e jep gjë që motiv të punojnë non-stop ditë për ditë, vinë këtu dhe gjem nga 5 orë dhe ditë të ushtrojnë, shkojnë më shkollë, direkt këtu vinë çdo ditë për një orë, gjerë më 6, janë të fokusuar më këtë sport. Pe kur shkojnë më shtëpi, vetëm mësimet i kanë, kanë shumë fokusin aty. Uzire dita domethënë me aktivitet. Po, e tash kanë nisur edhe të coachin fëmijë të vegjël, i paguajnë i gjimi. Erkune kanë tashi. Po fakti që ata e lënë shkollën pak më herët se fëmijët e tjerë, sepse po shikoj që pas kanë ardhur që në orën 1 pasdite, nuk i lë pak pas prapa me mësimet? Jo, ka një program special dhe Toronto District School Board, thritet HP program, ajo është High Performance program, duhet me aplikim të futesh dhe kjo program, kanë klaset non-stop, nuk kanë breaks or lunch, i marrin tërë mësimet klaset, më 12:30 mbarojnë, autobusi i merr, i sill këtu rushtrojnë, nuk janë prapa me shkollën. Spet shikoj që shumë prej trajnerëve këtu janë me origjina të ndryshme, po vere edhe disa europianë lindor. Ç'mendim keni për trajnerët në përgjithësi këtu? Janë trajnerë të mirë për Europën, se janë shumë më të rept, nuk janë aq si kanadezët që mbajnë prapa, janë shumë i shtynë fëmijët dhe kanë mësim të mirë për Evropë që kanë sjellur,
e sillin aty me kvalitet. Nuk i llastojnë fëmijët, e? Jo, jo. Pash një vajzë që po lotonte shpat. Po. You're gonna go to the end? You're gonna go finish the end? Okay, go. Fast. Okay, look at that. Sot djali do bëj dhe diçka shumë veçantë, mësova që do presi flokët, i ka lënë të gjata për gati 2 vjet dhe do t'i dhuroj për fëmijët që luftojnë kancerin. Domethënë këto flokë do të përdoren për parruket e pacientëve. Ç'mendim keni për këtë gjest? Kush ja shtiu në mendje këtë? Të tregoj të vërtetën, babai Ismetit kishte kancer, 3 vjet të kaluar në la, dhe më atë kohë Ismeti i lëshevi flokët i riti, erë të njëjtën gjë e bëri, i dha dhuratë për fëmijët me kancer, Erioni e pa të njëjtën, tha unë dua të njëjtën të bëj, unë dua të rrit flokët të jap për kancer, fëmijët që s'kan flokë të kenë paruk, 2 vjet tash i rritën, për atë arsye i ka rritur edhe do t'i japi. Ishte i lidhur babai juaj me djalin me Erionin? Shumë ishte i lidhur, ishim bashkë, jetonjëm bashkë, kishte se ishte gjithë me vajza, i kishte Erionin një djalë, e mbante shumë. Kujt saktësisht do t'i dhurohen këto flokë, kujt organizate, spitali apo fondacioni? Ku do shkojnë? Do të japim dhe Angel Hair for Kids. Dhe kush do t'ja presi flokët sot? Fariu pe DBK Salons. Si njeni me Fariu? Është miku ton, familjar, mik, edhe kur morëm vesh që të bëjat gest Erioni. Nuk po paguat, apo? Jo. Dhuratë bën për neve. Sure. No before and after, yeah? You mean the back? Coach Renato. Goodbye, Harry. So beautiful. Are you sure you want to do this? I'm sure. Your girlfriend won't recognize you anymore. Blerja apo shitja e shtëpisë është një nga vendimet më të rëndësishme financiare dhe kërkon një real estate expert dhe të besuar. Bardhyl Selimi me kompaninë e Remaxit ju ofron sigurinë dhe shërbimin që ju kërkoni. Brungalo tani në një zyrë të re. 15 profesionistë mes tyre 3 avokat ofrojnë shërbime në fusha të ndryshme. Për çështje ligjore zgjidhni Brungalo, një partner i besueshëm që mbron interesat tuaja, 10 vjet në shërbim të komunitetit. Ndonjëherë njerëzve të mirë ndodhin gjëra të këqija. Për fat, Konte Jazval Lawyers është gati t'ju ndihmojë kur keni nevojë më shumë. Për gati 2 dekada, Konte Jazval Lawyers ndihmon njerëzit e ndeshëm që kanë pësuar dëmtime serioze fizike ose psikologjike. Konte Jazval Lawyers nuk punon për interesat e kompanive të sigurimit, as për bizneset e mëdha. Ata punojnë për ju. Telefononi sot te 416 544 0008 që jeta juaj të kthehet në rrjedhën e mëparshme. Girls, how long have you been training together? This is going to be almost our 3rd year together. What's your background, like ethnic background?
We're Ukrainian and Russian. Yeah, You're Russian? we're Yeah. sisters. You are Albanian. Diona. Shqiptar, po. Diona, po shqiptare. Shqiptar. Ti je lindur ku? Në Unë cilin? jam lindur në Toronto. Në Toronto. I ke mësuar në pak shqip këtyre vajzave? Po. Do you speak any Albanian at all? Albanian words, you know. Merdita shqiptar and të dua Faleminderit. Faleminderit. And të dua zemër. Të dua zemër. I kam mësuar pak. Okej. Je krenare sot me vllahun që Shumë krenar jam. Për vllain tim e për sportin, e për shqiptarët. cili është suksesi yt më i madh në këtë sport? What's your greatest achievement? You can answer in English. I know, I'm just thinking probably Well, Yeah. we were trying out for world trials, for world championships. Diona previously competed In I Portugal. competed in Portugal and in Vegas for international competitions, and we're going to Vegas again and Russia this summer to compete internationally. So you represent Canada, right? Yes. And you always work together? Yeah. Always, Okay. yes. Do you have any individual discipline? No, in the routine we do individual pieces, but Yeah. we There's don't compete. not all a not as dance many as together. we do together. Yeah. It's You are the same age, girls? no, unë jam 17 vjet, kjo është 15 e kjo është 12. Sa vjeç ke qenë kur ke filluar këtë sport? Unë isha 7 vjet kur nisi po. 7 vjeça. Je ke natyrale këtë, nuk është se të kanë shtyr prindrit, Jo, e? jo, shumë natyrale, shumë e dua, me tërë zemrën e dua. What about you? My sister was always flexible, so my sister was put into it. And then our coach was like, "Oh, bring the older one in," so I came. We've been here for almost 8 years, so like without it, I just feel empty. How often do you train here? 25 hours a week. 5 days a week. 5 days a week, 5 hours every day. So only Saturdays and Sundays you are off? Yes. Yeah. But we're usually always together on the Yeah, weekends. we're Yes, always always together together. at Yeah. school, everything. You feel safe in this sport? Yeah. Yes. It's dangerous, but it's okay. We love I've it. never had them not catch me. It's always We always so catch secure. her. She's our baby. Trust, So you trust them, right? Yes. yeah. How Trust is could I like the not? biggest element in this sport. If you don't Yeah. trust, you can't do well. Are trainers a little bit tough in this sport? Oh, very. Always. Always. But they make Yeah. us better. Yeah. Sa vjeç je Erion? 15. Në ç'klasë klas shkon ti? Shkoj edhe klasët 10. 10. E si quhet shkolla? Silverthorne. Kjo është në Mississauga, Jo, Toronto. në Toronto. I started gymnastics when I was 5. And in grade 7, I won first in all of Canada. What's your goal for the future? What do you want to do? Worlds or Olympics. Yeah, that's my biggest goal. Are you going to represent Canada or Albania or Macedonia? Tough Canada will question. probably be harder, but Albania will probably make it easier. So, Have you done some research how to represent Albania? just a bit, yeah. Can you tell us a little bit of background about this club? Yeah, so Gymnastics Mississauga was founded in 1969, and they've actually started in Arundel Station Road. And then I believe they moved to a building that was built similar to this one in the valley. And then we moved to this facility, I would say about 10 years ago. And here we host not just competitive, we coach young athletes at the recreational. And we have programs from kinder gym, mini gym, we run adult classes. So there's a lot of different programs that we run out of this great facility. How many athletes do you have here training? Oh, currently on our competitive program, we have maybe around 100 girls and about 20 to 30 boys. And Erion is one of your best athletes, I understand? Yeah, he's in one of our higher programs, and currently he competes at what's called the National Open level. So he's one of our national athletes. How does it work in Canada to represent the country in international competition?
Is this enough just to participate in This particular program, no. To compete for Canada, you would have to be a junior or senior athlete, and this is something that Erion is working towards, trying to be on the Canadian, or as he was mentioning, on the Albanian national team. What makes him special, if there is anything special in Erion as an athlete? Well, I've known Erion for approximately 10 years now, and there's something that you find in a young athlete. You can see it in their eyes. You know that this is something that they're passionate about, and you know their parents are not just bringing them to the gym. So with that, and obviously his body type, his strength, his strength to weight ratio, these kind of things are what make Erion the gymnast that he is. Okay. How Canadian is this gesture of donating his hair for cancer kids? For me, this is amazing. As a young person himself, and obviously, you know, he had the passion and the drive because of his grandfather. But I think, you know, giving back to a young person and being a youngster himself, I think this is an amazing achievement, and it shows that, you know, children are able to give back to the community. What did you say to Mr. Fari after finishing his job? Did you thank him? Yeah, I did. I think so. Futbolli është pasioni i fëmijëve tuaj, dëshironi t'i trajnoni ata me profesionist, hapet Akademia e parë shqiptare e futbollit në Drejtor Toronto area Black Eagles Soccer Academy, e drejtuar nga ish futbollist të kombëtares shqiptare. Bëu pjesë edhe ti e shqiponjave shqiptare. Për regjistrime deri më 31 mars do të ketë 20% zbritje nga çmimi. Telefononi për t'u regjistruar te 437 996 5390. Nëse ju nevojitet një avokat me përvojë nga Bay Street në çështje gjyqësore, biznesi, pronash, emigrimi e tjerë, zgjidhni avokatin Gjegjvani. Avokatia është pasioni im prej më së 20 vjetësh. Më lejoni të bëhem partneri juaj në zgjidhjen e çështjeve tuaja ligjore. Jam Holta Këllezi, dentiste licencuar në Kanada. Ju mirëpres për çdo nevojë që keni në lidhje me shëndetin e dhëmbëve. Më telefononi ose dërgoni email për një takim. Ofroj ulje për pacientët shqiptar. Nëse blini ose shisni shtëpinë me zonjën Irena Bendi, përfitoni deri në $5,000 renovime falas ose cashback. Zgjidhje të përshtatura sipas nevojave, fushat profesionale marketingu dhe një etike admirueshme. Irena Bendi e palodhur dhe e përkushtuar ndaj klientit. Materiali në vazhdim të nderuar televizikues është një bisedë përmes Skype-it. Është e ftuar zonja Nora Hughes, një amerikane që e njeh shumë mirë Shqipërinë. Nora ka punuar si ish këshilltare e institucioneve të ndryshme shtetërore në Shqipëri gjatë viteve 90, si dhe në programin e Fondacionit Soros për zhvillimin e arsimit në Shqipëri. Duke qenë një njohëse shumë e mirë e vendit, e historisë dhe mendësisë shqiptare, por edhe me talent në shkrim, ajo ka marrë përsipër të shkruar një libër me histori gjyshesh shqiptare, gjyshe që kanë jetuar prej fillimit të shekullit të 20 e deri në vitet e diktaturës. Puna e saj ka filluar, por Nora kërkon ende personazhe që përputhen me këtë kriter kohor, pra personazhe që kanë jetuar edhe fundin e perandorisë osmane, edhe pavarësinë, edhe periudhën e zogut, luftën e dytë botërore dhe sigurisht komunizmin. Nëse ju jeni një nip apo mbes i një gjysheje me histori mbijetese për te të zakonshmes, jeni të ftuar ta kontaktoni zonjën Nora Hughes, por më shumë juftoj të ndiqni materialin e vijim. Nora, thank you very much for taking this invitation to participate in our show. Thank you very much for asking me. Okay. Can you tell me about the circumstances that brought you in Albania in the early 90s? I understand you spent a few years in Albania back then? I did. It was back and forth. I would be in Albania and run out of money and come back to the US and earn some money and come back. That's how it worked.
But I came the first time right after I'd finished a master's degree in organization development, which is about managing change. And so I saw what was happening in Eastern Europe and with the Berlin Wall falling, and I wanted to help. So a pastor friend of mine was aware of a group from the University of the Nations that were teaching ministry officials how to be leaders in this new democratic process. So I came to help. And interestingly enough, while I taught them, they taught me. I learned so much from the Albanians, even that first trip. I did a small exercise called Island of the Eagles that I wanted them to be able to think about what they wanted for their country. Mm-hmm. And in doing that, I heard the stories of their children and their family. Their treasure in the center of their island was their children and their families. So I learned about how Albanians love their families. And I did another thing on process. How do you know how to set up a process? Because administrative work in the ministries is about process. And so I used, how do you tie your shoes? And people would say, well, first of all, you have to have laces. And then I learned about being poor, not even having laces for shoes. So as I worked with the different ministries, and I worked in the ministry of, or I worked in the Court of Cassation after that for a while, and I examined how courts worked for the U.S. government, and was finally on a Fulbright to research how we might change the administration of the courts, the system of justice, to be a better system for Albania. I also worked with AEDP, and that was really one of my greatest joys and some of the greatest successes that I saw in working with AEDP. But it was about learning about Albania. Do you remember any names from the Albanian people working with you or participating in your programs? Any celebrities or VIPs? Well, I don't know who's a celebrity and who's not, probably. But in the courts, I worked with Sef Brozy in the Court of Cassation. And he was the one who asked me to help reform the administrative part of the courts. In AEDP, your friend Oltan Hasanbegas and I worked together, and a number of Albanians that are there in Toronto. Kleva Gruda and I worked together. She's there in Toronto. And so we've remained friends. If you have an Albanian friend, you have a friend for life. Generally speaking, aside the poverty, what struck you most about Albanians as people? As a people, I think it was about how they looked at their family and their children. I've worked in several other countries and lived in several other countries, and I see various forms of family. Sometimes a family is an economic unit, but in Albania, the family is a love unit. Albanians, there's a field of tears where the Albanians would either send their children to the West for a better education. There's always, the Albanians are about their children, not so their children can help them, but because they want their children to be successful as adults and as the next generation. Thank you. Nora, before we go into some details about your project regarding grandmothers, do you consider yourself as a writer? Is that something that you have done in the past? I've done a fair bit of writing. I'm not a fiction writer, so I don't have books published. As a PhD student, I wrote a dissertation. I was living in China, and so I researched China and how skilled Chinese workers work the education system of China and all the pieces that went around the people that I interviewed, and wrote a dissertation. I've also done some writing. I wrote Sef Brozy's story for a legal journal.
I've written on Mirdita. Mirdita was my region in AADP, and I absolutely enjoyed the time that I had in Mirdita with the children and the work that we did. Always based in Tirana, but traveled to Mirdita along those terrible, terrible roads that took you half a day to get there. And we worked with the schools and helped build playgrounds, build sports centers and sports teams, libraries, all of those kinds of things. And you can see from some of the pictures that I have the terrible conditions of the schools and how those children wanted to learn. The best thing I did, and I've written about this, called School Change in High Albania, there was a local professor, and he wanted to do a survey of the parents, the teachers, and the children in the schools to understand how we might help them better. The parents were discouraged. If their children got an education, would they actually be able to get a job? And the children were discouraged as well about what would their future be. So we asked all kinds of questions. Then we held a meeting that was more than 200 people in the town of Rishon. And people said, "Oh, Nora, you can't bring that many Albanians together. Everybody will have a fight." And they didn't. They wanted to know how to help each other. And what we saw from that is that I went back 12 years later, and we saw that the sports program is still going, the library is still going, they have a school newspaper, and the young people are learning languages and computers, and they're able to get jobs. It was just the most wonderful thing to see the success there in Mirdita. Kompania L Multi Drafting Design me pronar bashkëdhetarin Ilir Sulemani është në gatishmëri të klientëve shqiptar që kanë nevojë për këto shërbime. Projektim për ndërtesa të reja dhe ekzistuese deri në 3 kate, si shtëpi, zyra, dyqane, restorante dhe basemente. Projekte për rinovime dhe përmirësime banesash dhe ndërtesash të ndryshme. Vizatim teknik për ndërtim, leje ndërtimi dhe për pjesë makinerish. Çdo shërbim kryhet në përputhje me ligjet dhe kodet e provincës dhe të vulosura nga inxhinieri i ndërtimit. Këshillimi paraprak ofrohet falas. Mrakovic's Fine Foods, i themeluar në vitin 2003, gjithnjë në rritje dhe vazhdimisht me prodhime cilësore dhe të shijshme, mishi, buke, ushqime importi nga Ballkani dhe Shqipëria, gatime të ngrohta, byreksi dhe ëmbëlsira të traditës. Këtu përdoret vetëm mishi lloji AAA, si dhe qindja të Ontarios. Gjatë gjithë këtyre viteve, Mrakovic's Fine Foods, me shërbimin e mirë dhe përkushtimin deri në detaj, ka fituar respektin e mirë e klientëve shqiptar dhe njëkohësisht mbështet rregullisht emisionin ton. Me mira klienti kanë besuar Orges Hysit për mbushjen e ëndrrës për t'u bërë pronar. Nëse po blini shtëpinë e parë, të dytë apo dhe të tretë, Orges Hysi është njeriu që ju duhet, sepse kredia është e ndërlikuar dhe kërkon këshillim profesional, por edhe një emër gjigant, siç është RBC. Orges Hysi vjen aty ku jetoni ju, me zgjidhje të përshtatura me rrethanat tuaja. Interesat janë shumë të ulta, miratimi i kredisë bëhet shumë shpejt dhe kushtet e shlyrjes janë të favorshme me përfitime si për shembull cashback. Orges Hysi, një besim i përligjur. Një ftesë për zemërt nga pronarët e Sarajevo Grill and Meat për të gjithë klientët shqiptar. Shijoni ushqimet dhe gatimet autentike ballkanase, njësoj sikur t'ua kishte përgatitur gjyshja juaj. Tradita e mirënjohur boshnjake në pjekjen e mishrave, byrekut dhe ëmbëlsirave, këtu merr një dimension krejt tjetër. Lokali shërben në tavolinë ose catering. Ky vend u kujton atyre vendlindjen, kurse neve shijen tonë. Jeni të gjithë të mirë se ardhur këtu në Sarajevo Grill and Meat. Beqiri Professional, një kompani eksperte në çështje taksash. Për bizneset e individ, ne ofrojmë shërbim gjatë gjithë vitit, si dhe këshillim në rast auditimi. Përvojat dhe kualifikimet tona kanadeze janë garanci që të kurseni para. Është koha e profesionistëve. Ylli Beqiri. Very nice. Now let's talk about our main topic, which is grandmother stories. You are on hunt for grandmother stories, I heard from Olton. So you're looking for Albanian grandmother stories? Well, I've seen in my learning about Albania that the social change in Albania was huge. I'm not sure any other country has undergone as much change as Albania has. So these would be women that are of an age, and oftentimes they're gone now. And I should have done this 20 years ago,
but I didn't. And I would hear stories about how the grandmothers kept the family together, how the grandmothers showed the little girl where they prayed to their God when God was not legal, how grandmothers kept food on the table when there wasn't enough food. And all the grandchildren would come in the summer to Grandma's house because she would take care of them in the summer, and the cousins could play together. And the family values of the grandmothers are really what I'm looking for. How did the grandmothers manage to keep these families together? So they were probably young girls in the last days of the Ottoman Empire. So that's kind of the age group I'm looking for. So they've gone through several stages of change. The change from the Ottoman Empire to the years in the 20s when Albania became a country, and it was King Zog. And some of the grandmother stories I have, they've gone to the Queen Mother schools, and they were educated for the first time. They made choices in different ways. I want to know what their choices were and how they made those choices, and then how they coped with the situation of losing everything in communism. Some of them were families that were wealthy. They lost everything, and they had to scramble for food. They lived in places where they had no roof because their house was taken. One grandmother, Catholic grandmother, baptized the baby, totally illegal, but was willing to take that risk for what she believed in. So I'm looking for those kind of grandmother stories. I've done 8 interviews so far. I want to do about 20. I think it'll take about 20 to be able to tell the stories of the grandmothers wrapped in the history of Albania. The young people are going to forget, especially if they're not in Albania. They're going to forget. And the grandmothers can tell the story of the history in ways that young people can then relate to. So that's part of what I think this book is about. You think grandmothers can tell the story better than grandfathers? No, I don't. But I know that many grandfather stories have been told, and grandmother stories are often not told. Okay, fair enough. How do you interview the participants? Well, obviously, an in-person interview is the great way to go, because you see each other's face and you can talk to each other. Skype, this works. So we could use Skype. We can do a telephone interview. I've done 2 that are on the telephone. I don't think that just an email works as well, because we need the interchange of questions and answers. And it goes a different direction, but that's what's right about it. I record every interview, then I transcribe it so that it's a written question, answer. And the person who's given me the interview, then, the grandchild, looks at it and says, "Oh, I wish I hadn't said that," or "I forgot to say this." And they can correct it and make sure that it's just what they want to say. And then when they're happy with it, I'm happy with it. Then I look for a theme. What's this grandmother about? What's her life about? Is it about one grandmother I have, and this is our friend Olton. His grandmother was a teacher. And because they came from a wealthy family before communism, she wasn't allowed to teach anymore. But she read, and she taught her children and her grandchildren. And how she conveyed her values, in her life values to her grandchildren. All of that's part of the story. Then we understand who that grandmother was a little bit. Do you ask for graphic materials, including pictures or documents? If people have it and they would trust me with it, I would love to have pictures. I think that's going to add a lot to the book, to have photos of the actual grandmother. And by the way, if there's a family that says, "I'd like to tell my story, but I'm not sure that I want to use my family name," I'm happy to find a pseudonym, or they can choose a pseudonym for the family name, for the grandmother's name. And we'll keep that confidence.
But any pictures, I've got some pictures and maps and those kinds of things. I'm happy to have those. We need to know that we have permission to use them. I won't use anything that we don't have permission to use. So we want to make sure of that. I'm sure you are aware that in Toronto we have a large Albanian community and very diverse in terms of origins. Many people from Catholic North, from South, from Center, from Kosovo, from Macedonia. So I hope through this interview you can reach out to as many as participants. So how can they contact you? So I'm happy to have you call me. I'm in Los Angeles. My phone number, 661-600-8552. My Skype is Dr. Nora L. Hughes. And the email, let me give you an email that's fairly easy. Yes. Nora at P like Paul, S like Sam, mail, mail.net. Nora at psmail.net. Contact me any one of those ways, and I'm happy to talk to you. Nora, you mentioned before that you have visited Albania several times. Do you plan to visit the country soon? I'm hoping to get there in May or June, and I do want to travel around. I'm the best thing, if life were really perfect, I would be able to have interviews in several different cities in Albania and be able to travel to those cities, take photographs, get the feel of a place. In my days of looking at the different courts in Albania, I was able to travel around quite a bit, and I'd like to go back and travel in different places and interview people in their homes, in their place, and be able to take photographs. That would be a real pleasure to do that. So I'm hoping to get back to Albania in May or June. I can do interviews in person. I'm also hoping to get back to Toronto because I do know that you have a lot of Albanians there, and I'd love to do some in-person interviews in Toronto. Thank you so much for your time. This is a wonderful idea, a wonderful project. I wish you good luck, and you will have my support. Thank you. I appreciate that very much, Ilir. Lokali me pronar shqiptar o Great Stop and Grill fton tifozët kuqezime banim në Drejtor Toronto area në datat 22 dhe 25 mars të ndjekin nga ekranet e lokalit përkatësisht ndeshjen mes Shqipërisë dhe Turqisë ditën e premte dhe atë mes Andorrës dhe Shqipërisë ditën e hënë. Të dyja ndeshjet vlen për turin eliminator të kampionatit evropian në futboll 2020 që do të mbahet në 12 vende europiane. Nëse dëshironi të rezervoni në grup, telefononi më parë. O Great Stop and Grill, shtëpia e kuqezimeve në Toronto ju mirëpret. FunKidsCollection.com është një faqe videosh për fëmijë ku paraqiten rreth 4000 lodra me temë të Disneyt në mbi 300 video me rezolucion të lartë. Nga kjo faqe, videot mund t'i zgjidhni në shqip ose në anglisht dhe menjëherë kaloni në kanalin përkatës në YouTube. Kanali shqip titullohet Koleksion Lodrash për fëmijë dhe ka mbi 52.000 abonent dhe me miliona vizita mujore. Abonohuni dhe ju në këtë kanal ku fëmijët zbaviten duke mësuar lojra, befasira dhe njohuri te FunKidsCollection.com. Të dashur televizionist, javën e ardhshme do të fillojmë të transmetojmë ciklin Sfidat tona në Kanada. Siç e thotë edhe emri, kjo është një rubrikë që ka në qendër shqetësimet, problemet, mëdyshjet e shqiptarëve në Kanada, por edhe përpjekjet tona, qofshin të suksesshme apo jo, për t'u përshtatur në Kanada pa harruar edhe disa dallime kulturore, qofshin të dorës së parë apo të dorës së dytë, mes nesh si shqiptar nga njëra anë dhe kanadezëve nga ana tjetër. Dhe kur them kanadezëve, kam parasysh sistemin e vlerave të afirmuara në këtë vend prej shumë brezash. Formati i kësaj rubrike është një panel me 3 të ftuar, kurse rolin e moderatorit do ta bëj unë. Pra, siç mund të shikoni, po përpiqemi të ngrejmë akoma dhe më lart stekën e këtij emisioni, duke dashur të sjellim jo vetëm personazhe shqiptaro-kanadeze, por edhe diskutimin, pse jo dhe pak debat.
Dua të sqaroj se kjo rubrik në fillim do të transmetohet si projekt pilot. Pra, do t'i nënshtrohet edhe testit të shikueshmërisë dhe të pëlqyeshmërisë nga ana juaj. Do të kemi HPRH 5 tema dhe e para do të jetë a bëjmë ne shqiptarët biznes me njëri tjetrin në Kanada? Tema e dytë do të jetë mirënjohja mes nesh. Tema e tretë, 3 kanadeze nuse në familje shqiptare. Tema e katërt, pjesëmarrja e të rinjve në shoqata. Dhe tema e fundit, integrim po, por edhe shqiptar. Ju falenderoj për vëmendjen dhe mirupafshim të dielën e ardhshme pra me rubrikën e re Sfidat tona në Kanada.